Holanda ka ndarë 2.5 miliardë euro për të mbështetur Ukrainën në vitin 2024. Lajmin e ka konfirmuar ministria e jashtme e këtij vendi Henk Bruinslot gjatë një vizite në Kiev, teksa lufta mes dy vendeve ende nuk ka ndalur. Shqetësimet se Kievi nuk do të arrijë të largojë pushtimin rus, pa marrë mbështetje nga Perëndimi janë shtuar. Për këtë ministria holandeze i ka siguruar autoriteteve ukrainase se do ta mbështesë. Pasi takimi me ministrin e jashtëm të Ukrainës Dimitri Kuleba, ministria Slot u shpreh. Mesazhi im për ministrin Kuleba ishte i njëjtë si për të gjithë juve këtu. Mbështetja jonë për ju është e garantuar. Ajo shtoi se vendi i saj ka hapur një qendër stërvitore për avionet luftarak F-16 në Rumani më 13 nëntor, duke shtuar se po punon me Shtetet e Bashkuara, Danimarkën dhe vende të tjera, për të kujdesur që Ukraina do mund t'i përdorë avionet luftarak sa më shpejt të jetë mundur. Një temë tjetër që u trajtua në takimin mes saj dhe Kulebas ishte edhe synimi i Ukrainës për të bërë anëtare Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, Kuleba tha se vëmendja e mediave është përqendruar në konfliktin në Lindjen e Mesme, por theksoi se vëmendja politike nuk është hequr nga lufta Rusi-Ukrainë.